Samiti i nivelit të lartë është zhvilluar për dy ditë radhazi në Dubrovnik të Kroacis e ka përqendruar vëmendjen e tij në procesin e zgjerimit pas traktatit të Lisbonës dhe referendumit në Irlandë, si dhe zhvillimet në Europën juglindore. Në këtë samit ka marrë pjesë mes shumë personaliteteve europiane e ballkanike, te kryeministri shqiptar Sali Berisha dhe ai kosovar Hashim Thaçi. Në fjalën e tij mbajtur në samit, kryeministri shqiptar ka vendosur theksin tek zhvillimet në Shqipëri pas traktatit të Lisbonës. Si pas ti, këto zhvillime në nënkuptojnë për të mdha dhe performansë më të mirë në projektet madhore të Shqipërisë për dhe vendeve trajonit për integrimin në NATO dhe bashkimin e Europian. Këto projekte për Krye Ministrin Berisha përbëjnë planin e vërtet të masave në të cilin është fokusuar qeveria e ti. Berisha ka vlerësuar se marja ftesës në samitin e Pukureshtit për Shqipërinë ishte një gjest vlerësimi për reformat e realizuara nga kabineti ti qeveritarë. Gjatë samitit u theksua nga gjithë pjesë marsit ideja se zjerimi i bashkimit e Europian në Balkan nuk duhet lidhet me referendumin për traktatin e Lisbonës, ndërsa u vlerësua se ky proces është një arritje madhe dhe shpejt e sukseseve të bashkimit e Europian. Gjatë vizitës e ti në Kroaci, Krye Ministri Berisha ka zhvilluar takimet veçanta me Ministra, Ambasador dhe personalitetet e tjera të larta që merë një pjesë në këtë samitë.